Mirë kalojm atëherë tek ti pikërisht momenti që ne do t'rregojm fotot që na keni dërguar në faqen më të madhe në planet që është faqja ime. Diet. Në Facebook. Edhe në Instagram po shkon. Objektivi im është t'ia kaloj Encës. Pastaj s'ka problem. Mos duma fansa. Foto e parë, ja ku është. Ky është momenti kur nuk bie dakord me emrin e produktit. Po pra, nuk di kujt i besosh. Ha. Shitësit apo prodhusit? E beson në vetë vetë, Rashel, sepse ti vajzë vlen. Vlen, vlen, vlen. Vërtet më thua këtë fjalë ti? Jo, sigurisht nuk ti them vërtet. Ti ke foton tjetër. Ua, sa i keq. Ja, e shikon? Mëse, ju mbahet mend? Mëse se kur thonin zësit. Mëse ti ke pak në bajno? Në bajno. Lëre ti kur në bajno ti çi kërkoje mësuesës. Po ajo plus banjo çfarë, se ka një plus para. Ashtë plus banjo, ka dashtoj autori, por ti nuk e di, por rriut aty zot mbyll banjo. E ke dëgjuar këtë fjalë? Jo. Jo. Është trend në familjen shqiptare. Foto zot. Tjetër na çon në një vend tjetër. Dhe ja ku është. E shikon? E shikon? E shikoj. Çfarë është? Ha çash? Po nuk e di more ç'është. Është der. Është der. Po fshesëm se e kanë vendosur aty. Po ku di un? Që të mbaj der mbyllur me bajm de Pra, derën e banjos e mban mbyllur. Derën e bajnos. Bajnos. Dikë foton tjetër. Si. Këtyre trive i duket vetja të fort. Se kanë lekë dhe pina shash. Ja me urmë. Po ti e di çfarë është kjo? E shef ti? Ë? E shef? E shoh. E shikon? Pazar i ri. Ha mo e di për ça ma ke treguar atë pëllëmbën me kuptimin që nesër do të bjerë shi. Po çdo jetë të thojë ti ma ato që ju duket vetja të fort juve të rinjve. Po bëjkot pra, bëjkot, bëjkot, po si ku qa janë. Ja kush është i fort, shive që këtë foton tjetë, tregoj që këtë foton, shive që kush është i fort. Ja ky është i fortë. Ja ky është. Ky. Asnjëri nuk jam ban bytha, ti kthej bythën vdekjes. Po thuaj prapanicën paktën ore se do i kishim vendosur pip. Është pak fare emisioni ime dhe pipa ti vendosim kur dua unë. Ja, shif tash. Fol një fjalë tani. Unë jam E shikon? Nëse, kalim këtë telenovela tjetër. E shikon? Ti do thua shti që i ka i këta bila dëmë, he? Po, unë do të thëmë, po shohë se s'merë vesh, se janë pjesë të e tabeles për shëmbull, janë shëmbuj, fix që këshu nuk duhet bërë, do me thëmë, edhe plerat janë të tabeles. Tani, ndikim një video. Skënder, o thuj Skënder B, Skënder, Asi që ha mortja! Asi që... Aja... Ha ta që filoni thoni, njëzi s'kan buk të hanti tash me Skënder Beon. Unë në kam fajn, a i është të bërë. Dhe, këto ishin fotot për Zing.l dhe kjo ishte Rashid. Një foto video që t'i japin Zing Mermalin dhe dhe t'i bëndhe ju të famshëm dikur, diku, ku i djetë.